shkruan Dita Saracini Kelmendi. Politika një teatr ku politikanët janë aktorët që luajnë rolet e tyre. Edi Rama, një aktor që shfrytëzon të gjitha dhuntit e veta dhe definitivisht ka plon skenën jo vetëm me madhësinë e vet, por edhe me të gjitha aftësitë e komunikimit të jashtëzakonshme, mirë të mbështetura dhe në njohjet e tij të gjithanshme, mirë të kuruara kulturalisht dhe artistikisht. Kjo gjithsesi e bën veçantë dhe dominant në skenën politike jo vetëm ballkanike, por edhe në atë europiane. Na pëlqeu ose jo, nuk ka rëndësi, ai është figura më emblematike e politikës shqiptare. Arroganca e mbështjell mirë me humorin sarkastik e ironik, veç se e bën me përparësi përpara politikanëve të tjerë rreth tij. Ai nuk përulet edhe kur duhet të rihiqet, por ja fut sa të tjerëve aq edhe vetes me humor e elegancë. Në këtë botë ku të gjithë politikanët luftojnë për pushtet, Edi Rama nuk dallon, mirë po dallon me shumë gjëra të tjera të cilat të tjerët nuk i kanë. Kjo i shkon për shtati shqiptarëve kudo që janë, dhe duhet parë si një përparësi në rrafshin ndërkombëtar. Pastaj në rrafshin e brendshëm të aftët shquhen me arritjet dhe zhvillimin e vendit. Edhe në këtë rrafsh Shqipëria po shënon arritje. Është në hap të shpejtë zhvillimor dhe cilësor në Ballkan. Shqipëria sot është në mapën evropiane si një vend i rëndësishëm. Shqipëria po bëhet më në fund. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.